Arrin kulmi mes Bleros dhe Lindës, ose un, ose ajo në Big. Primin e kaluar në Big Brother VIP Kosova, Linda Halimi hodhi akuzat rënda mbi Blero Muaremin. Ajo pretendoi se artisti e ka ftuar në hotel dhe e ka ngasmuar gjatë kohës kur ka qenë i martuar me Teuta Kresnishin. Këto akuza jo mohuar nga ana e Bleros, mirë po ky debat është rihapur sërish në Prime. Ato thanë se asgjë nuk është e vërtetë në këtë mes dhe gjitha kjo është një shpifje. Për më tepër, Blero kërcënoi produksionin se këtë të premte, ose ai ose Linda do të largohet nga shtëpia e Big Brother.